Austrália capaz. Sam gjënë ditë flasë, me e të menja. Ja, është në makinë. Ishtë këtu gjëtë natës, të në qatë? Jo, në jënë të maty, të rruga, jashtë. Kini dëmtime në shtëpi? Po, kemi. Kishin frikë të unim. Nuk mund të unim datë. Ju si kaluat në gjëndi? Si me kalu me fëmit vogël 3 vjeqë, si të thuat, me frikë male. Në këtheni në shtëpi, apo është të papëmës? Po të shi, s'po higim datë. Ja, këshurim, ca këtu, thani. Mirë, po me trishtime. Shtëpia juaj është e banueshme? Ja, nuk është e banueshme, ka plasëritje. Është shkatruar? Shumë, jo, po ka morë plasëritje, ka atë pjesë e laqit. Do të këtheni në shtëpia, po? Me frikë, po s'kemi ku të shkemi tjetër. Mirë, shumë mirë. Frikë? Frikë, po. Frikë. Është dëmtuar shtëpia? Po. Ju do të këtheni sot? Jo, nuk besoj se mund të këthejmë, se kemi shumë frikë. Pick me, bro.